Unë më thonë, në Gjermani kam pas mundësi krejt senet me arrit, krejt dëshirat me arrit që kam pas shef. Unë kam pas shef gjithë më bo polic, ku mujt me arrit edhe më bo polic në shtetë huj, edhe për aktrim, edhe për shata jam shumë i lumtur që kam pas mundësi krejt që të qëllime me arrit. Unë jam Loni, unë jam me profesion jam polic, po jam edhe aktor, bëj stand-up comedy. Jam stand-up comedian që nja 19 vjetë. Polic jam që nja 13 vjetë. Jena ardhë 1992 për Kosovës në Gjermani, si refugjat. Po fillimi u konë për krejt njerëzit e Balkanit nuk u konë letë. Sidomos për neve, s'u konë letë. Unë e moj men, parën ditë kërë na konë në shkollë, kërë na hi në shkollë, ke pas ushimin ryshe që ke marrë me veti për shpisë, s'ke pas pare për shambull për menza me porosita të bukun, edhe se ke folë gjurën. E moj men, 1998, kur shkova në shkollë, edhe hina në saba në klasë, edhe pash mësusja edhe dhe tjerë nëzansa ishin mërzit shumë, edhe veta qa ba, se ishin 2 ullë se thata për para, edhe tha 2 djem nga Bosna i kishin këthy në 4 sabajt. E të minë mututa tani, në menaj isha gjithë, se ma në bajshin gjithë nishëm policia ka marrë midis natës edhe të këthejnë. Edhe mu mi ketuta kur vinë, ka njerë më dilke gjithë gjumin natën, që stres e kena pas gjithë kur në kontri. Edhe kena jetue 14 vjetë pa letra, po zotë që qëra petë, mas 14 vite i morëm letrat, se baba jam ka luftu shumë me marrë në letrat edhe me pas një jetë mirë këto në Gjermani. Motivimi maj madhe kam për mu varfria, kam motivimi maj madhe se unë s'kom deshta petë më këthy në qatë kohë që ka një varfën. E për që ta, unë gjithë jem kanë unë në gjithë aspekte, dhe me thonë në gjithë kom pas qef me arrit edhe ma shumë. Me arrit me shkollë, me studime, dhe me thonë, ama edhe me artë. Kom desh gjithë me arrit shumë, mos më këthy apetun qatë varfri që jena kanë. Baba jam edhe nona jam gjithë më thëshin, klut në djali jam graj shkollës, jepi gaz, edhe ma mërmenja gjdo prind ka desht me mësu fëmija, mu integru, me jep gaz në jetë, në gjdo aspekt, me arriti shka. Mu më vike gjëna, kur menojsha që kanë luftu me ordhë jashtë, me ordhën diaspor, edhe plus tani ti si fëmi, mos mu angazhu në shkollë, mos mu angazhu me fakultet, edhe këto me aktor, me art, kom di gjithë me jap gaz, edhe zotë qyqër kom arrit, ama më dush me thonë edhe kom qef realitetin me folë, kom luftu shumë deri kom arrit qëto sene. Një përparësit madhe që kom pas une që jëmë konë i Balkanit, për shambull o konë gjua. Kur ishëm në për kontrola në policie, kur në kontrola ishëm kjerë shumë. Unë muj me thonë i kom pas kontrola, një 10.000 kontrola, unë jetën teme. Me tulli farë nacija, krejt nacija ti kom nalë, edhe kur kisha punë për shambull me shqiptar, kur ishë një kontrola dhe thjesht. Edhe zdo me thonë veç mënyrë negative ke nalë makinën, po një kontrol shumë e thjesht. Po tani, kër e dishin që i shqiptar, kër i ke folë shqip, ju nishëm shumë krenar. E vresha me njerë, unë nishën mas sigurt unë i shtetë huj. Unë nishën mas sigurt edhe kishen ma letë me mu me komuniku në gjuhën shqipe. Tani me njerë të hepshin dorën, janë ishën me njerë me kesh, po edhe për neve si polic, o konë ma letë tani me komuniku me njerëz, për shambull, për Balkanit. Jeta në Gjermani, sidomos në Europë, o konë për mu shumë një eksperiencë shumë e mirë. Unë kom njoftu jo vetëm njerëzit Balkanit, po tulli farnacie, Gjerman, Italian, Turqi, edhe më me thonë për çdo nacionalitetet e kom fitu një shok. Aslanum benim, ihr Türken auch lustig, ich schwöre. Jeder Türke, wenn die sehen schwarze Haare, der guckt mich an. Selam alaikum abi. Dann rauchen die immer noch nebenbei bei Kontrolle, so. Kolay gelsin, da guckt dich immer so an. Ich so, aber ich bin kein Türke. Oğlum. Ich sehe von 4 Kilometern, du bist Türke, ja. Vallahi, du Yozgatlı aman ağabeyim.
Immer. Bei Türken, schwarze Haare, du bist automatisch Türke. Und dann sage ich, ich bin wirklich kein Türke. Oğlum, ich weiß, aber du darfst nicht sagen wegen deutsche Kollege. Ja. Ja. Në para gjykim që kishin për njerëz Ballkanit më me thonë, thëshin shpesh janë krejt kriminala. Po jo, nuk ka çashtu. Se unë tregova më herët që kom pas përmi 10.000 kontrolla. Edhe më me thonë kom nal krejt nacionet. Edhe kom njoftu shumë njerëz të mirë pe çdo shtetit, edhe më me thonë 80% që ai kom nal njerëzve të Ballkanit janë konkret të shku në punë. Ja, komësia më Armenia nuk është shumë e rëndësishme si para 50 vite për shembull. Pse? Pse këtu në Gjermani për shembull jetojnë zisa nacionalitete, krejt nacionalitetet, krejt fejat. Për mua kom në rëndësishme mu martu me shqiptare, jam martu me shqiptare, kom kriju familje me një shqiptare, edhe emrat me konë për fëmijëve shqiptar. Unë jam shqiptar, po një jetoj midis Gjermanisë. Unë i kom marrë karakteristikat që më kam pëlqy pe Gjermanëve, edhe është e rëndësishme me mu integru në shtet. Mu integru, mu bo Europian, po munësh me konë shqiptar po edhe Europian. Shqipnia, Kosova është midis Europës, por që ata, unë e thëmë, të dyjat munësh me përbalu, munësh të dyjat identitetet munësh me pasë. Gjermania është një shtet që munësh me arrit çka dush. Unë këtu i kom arrit krejt që kom pas qef me arrit. Edhe faktikisht këtu edhe s'ka nol kërkush. Këtu është kur mëson, kur punon, kur ki qef me arrit, diçka munësh me arrit. Geil sind die albanischen Handwerker. Jetzt würde mich interessieren, haben wir albanische Handwerker hier im Publikum? Haben albanische? Wo? Okay, was machen Sie? Wie heißt du erstmal? Wer heißt du, mein Freund? Robo. Okay, hallo Herr Robo, wie geht's Ihnen? Ja, hi, hey, ich bin Robo, kannst du auch sagen, Agron, ich schwöre dir. Ja, nein, alles gut. Wie heißt du, mein Freund? Milaim. Milaim, hä? Wie nennen dich deine Kollegen? Mili. Wie? Mili, tatsächlich. Oh, Mili. Was machst du, Robo? Okay. Mit wem bist du hier? Mit deiner Frau. Als ihr euch kennengelernt habt, seid ehrlich, ist er mal an einem Gebäude vorbeigefahren und hat gesagt, wer hat dieser Badezimmer von diesem Gebäude gemacht? Mili, ich schwöre dir. Hey. Diese Typen. Ja. Immer. Hey.